se nuk e kam fare problem. E di që është paragjykuar shumë jashtë, nuk e kam pritur këtë lloj paragjykimi pa pasur mundësinë A ka të drejtë Sara apo po viktimizohet? Disa herë që pse ka ndodhur kjo gjë dhe përgjigja ka qenë shumë menefregiste dhe me thënë të drejtën ofenduese. Kështu që unë jam ndjerë realisht e dhunuar psikologjikisht, unë atë ditë kam kërkuar psikologen për të gjitha ato gjërat që ti më ke thënë. Oh? Ti ty ty Quajtur gjithsesi qetësi. Po pra, ka ndodhur shumë sherre midis Sarës dhe Zhakut dhe të dyja janë binjake ndërkohë, ha? Unë do të prezantoj këtë klip tani për ty Sara dhe për Me kë jeni juve? Me ka anën e kujt mbani? Anën e Zhakut apo anën e Sarës? Anën e Sarës që ka gjithë këto kohë një muaj e ca tek ferma dhe vjen Zhaku tani e çorodit duke e sulmuar apo anën e Zhakut që si plas shumë dhe do të energjia brenda. Kur ti ishe në barkun e mamit, unë kam bërë disa reality show. Kam bërë Zhaku. 40 Ndoshta të dy kanë të njëjtën formë komunikimi kur O Engjël sulmohen, Shkira pra o një sa e bukur dashuri je urrejtje sot, dhe kjo nuk e e bën di. Absolutisht që Sa e të bukur që duket nga sikur bërë kanë Engjël një sot. lloj tërheqje, qoftë kjo për të qenë kundërshtar apo miq në lojë. Ndërsa për sa i përket Zhakut, mua absolutisht nuk më duket fare në petkun e Mozës. Përkundrazi, unë shoh dy gra shumë të zgjuara inteligjente, po që veprojnë në forma të ndryshme. Zhaku është eksplozive në formën e vet, kurse Moza më shumë se sa eksplozive është ajo që do t'i mbledhë copëzat molekulat, t'i bëj bashkë dhe ta zhvilloj gjën. Kurse Ka të Zhaku drejtë Angjeli? i vë flakën. Angjeli. Mendoj Angel? unë, të paktën Zoti për shembull. Ore, si ju duken juve këto dy banorët e reja Zhaku dhe Kostana? Kush ju pëlqen më shumë? Ah, pëlqen Zhaku, tha. Shumë të Kostana tani influencuara pres nga të perceptimi që zgjohet kanë për ne të gjithë nga nga jashtë. gjithë gjëja. Çfarë bën në jetë? Këngëtare. Në rast se A duhet ai do qëndroj të interesohet Indri në që lojë? sfidën Nuk e bën dot, Indri do të shkojë direkt në televotim. Okej? Po Kjo thoja, është duhet të përgjigja qëndroj që Indri në ka lojë pasur apo duhet të largohet të shikoj Mirë. shëndetin e tij. Nga Unë mendoj situata që Indrit duhet tek të qëndroj në situata lojë, dy është një vajzave eksperiencë që që të vjen janë vetëm një herë në jetë. Vetëm pak ditë Thjesht do të më bëj parë. kujdes me Pak gjurin e ditë tij. ka Ju shërbyer çfarë ama për mendoni? të sjellë Duhet apo tensionet e para, të qëndroj apo duhet të dinamikat e iki? para, Hello, hello, fshatarët e mi të bukur, si jeni, qa bëni? Sa po ka nisur ferma, unë tani e hapa, dua të shoh çfarë do ndodhi, nuk e di çka ka ndodhur deri tani. Por do ketë drama, mendoj. Kanë hy dy gocat, nuk e di. Kostana s'ka qenë shumë aktive, të them vërtetën, dhe like disappointed. Kurse Zhaku ka bërë namin.